Atëherë më lejoni të prezantoj me ata që më shkatruan jetën. Së pari, është Paça. Më falni, duhet të takoj perandorin Kuzko. Në fakt më ka thirrur. Brenda, ngjit shkallët, pastaj majtas. Sa e lehtë. Shumë faleminderit. Dhe mos lejoni t'u mashtroj pamja ti fshatareske. Më falni, ajo është imja. Urdhëro. Faleminderit. S'ka problem. Ej, a je mirë. Malko. Jeni shumë i sjellshëm. Çfarë ju ka ndodhur? Po ja, i kam prishur perandorit ritmin. Çfarë? I prishë rutinën, ritmin me cilin ai jeton, mënyrën se si sillet. Unë ja prishë të gjitha me perandorin, urdhëroi të më flakin nga dritarja. Vërtet. Unë kam një takim atë sot. Se mos e prishë ritmin. Në regull. Kujdes ritmin. E, a je i sigurt që je mirë? Ritmin.